Kryva mardhënje me tezën time dhe ja kënaqa zogun. Jam një djalë nga Tirana dhe jam 24 vjeçar. Pas kaq kohësh desha që të ndaj me ju këtë histori që më ka ndodhur para një viti. Unë jetoj në Tiranë dhe banoj vetëm, sepse familjen e kam jashtë Shqipërisë. Këtu në Tiranë kam plot të afërm, por më shumë që bëhem ishte tezja ime që shkoja shumë shpesh tek ajo. Ajo është 53 vjeçare dhe është e martuar me dy fëmijë. Ajo është shumë e pasur, sepse burrin e ka biznesmen të madh dhe e ka shumë të njohur këtu në Shqipëri. Ajo rrjedhimisht e mban veten shumë. Ngjan si të ishte vetëm 35 vjeçare. Është shumë e pashme. Unë shkoj shpesh tek ajo dhe ja marr fëmijët, ja nxjerr në fundjavë pasi i ka të vegjël. Habitem me te se sa mirë që është, edhe pse ka lindur dy fëmijë, është si kur të ishte një vajzë re. Gjithmonë e ngasmoja me shaka, por jo me ndonjë qëllim të keq. Burri i saj del shumë shpesh jashtë Shqipërisë me punë dhe biznes. Një ditë ndodhesha aty në shtëpinë e saj, super luksoze, dhe ushtruam me muhabet. Ajo filloi që të hapej me shumë se hereve të tjera me mua, sa që arriti të më tregonte që marrëdhënien me burrin e shtrat e kishte shumë të keqe. Ato brenda një viti nuk kishin kryer marrëdhënie me shumë se 4 herë. Madje më tha që kishte 4 muaj që nuk kryente marrëdhënie me burrin e saj. U shokova pasi ajo është një super femër. Femra si ajo, unë i kam pas ender që ti kem një herë në shtrat. Ajo e mban veten aq shumë, sa që as në televizor nuk mund të shikosh as i lloj femrash. Pasi mi tha këto fjalë dhe me tregoj që kishte 4 muaj pa shijuar knajsin e shtratit, u habita dhe i thash, çfarë thua ashtu? Po mu përgjigja jo, është e vërtet, jam shumë keq, sepse trupi ma kërkon që të kryej mardhanje. Kam gjithë këtë ko që nuk kryej mardhanje. Atë dytë fëmijët e saj ja kishte marrë vjehra e saj, dhe ishin vetëm, unë edhe ajo, në shtëpi. Pa e egzageruar as pak, gjoksin e ka aq të madh, e ka numër 4, ndoshta edhe më të madh, dhe e ka shumë të ngritur. Ajo është gjatë në krahasim me femrat e tjera. Ka flokë të zeza, me bythë të mëdhaja, me belë të hollë, e çfarë të thuash tjetër. Është një super femër. Është tezja ime, por s'mund ta mohoj që është një super femër. Është një kafshë vërtet, e imagjinoja se çfarë bishe mund të ishte në shtrat. Duke bërë muhabet, shkoj shumë vonë. Ajo më tha, rri fli sonte këto, sepse edhe unë jam vetëm. Po përtoja që të shkoja në shtëpi, kështu që qëndrova, por jo me ndonjë qëllim të keq. E kisha bërë shumë herë dhe kisha fjetur tek tezja edhe herëve të tjera, por kësaj radhe me dukej diçka me ndryshe. Nuk e di se si po me dukej. Ndoshta nga që u hapem më shumë me njëri tjetrin dhe folem edhe temat e nxehta për marrëdhënie. U ofrua aq shumë me mua dhe thoja si është e mundur që kjo po me tregon që nuk ka kryer marrëdhënie me burrin e saj. Në një moment doja që të ikja në banjo. Tezja më shikoi teksa shkoja dhe nuk më hiqte syt. Shkova në banjo dhe kur u ktheva e shoh që ajo ishte duke u nderuar. E kishte veshur një këmish nate shumë provokuese. Nuk e imagjinoni se si i dilte trupi. Gjysma gjoksit ishte përjashta dhe ishte i shkurtër fare. U shikuam pak në sy dhe i thash, uaja bera, si është e mundur që e ke gjithë këtë trup dhe kush është ai mashkull budala që të refuzon ty? Me busjeshi dhe me tha, po ja, ti sonte me duke që me refuzove. Unë fillova që të qesh. Ajo me qëllim ma tha dhe ma beri me dije që gjithë ato tregime mi kishte treguar që të me bënte për vete. Mos qesh me tha, por eja ulu me tezën të ndë këto. U ula pran saj.
E kapën nga qafa dhe ajo më shtrëngoi. Unë vetëm doja që ta përqafoja, dërsa ajo më shtrëngoi aq shumë dhe më mbështeti kokën tek gjoksi I saj. Por jo faqen, thash kokën, sepse hunda ime po gjendej në mes të gjoksit e saj. Unë zeha aq shumë, e kisha aq ngjitur sa që mu bë ky shkopi im, I trash dhe I fort. E fërkova tezën nga shpina dhe I thash, nëse do, mund të ta bëj një masazh. Ajo u shtri dhe u bë e gatshme dhe hoqi edhe atë këmishën që unë t'i bëja masazh edhe me mirë. E kishte një trup për mrekulli. E kishte lëkurën aq të butë sepse shpërnzonte lek pa fund për bukurinë e saj dhe për ndërhyrje të ndryshme që ajo bënte në lidhje me bukurinë. Disa gjëra I kishte natyrale. Gjoksin dhe bukurinë e kishte të vetin, dërsa bythet dhe shalet e saja I kishte të bukura për shkak që frekuentonte palestrën shumë shpesh. Po me të vërtet ishte një kafsh, me besoni që po ju them. Filova t'i bëj masazh, dërsa ky shkopi im mu forcua përsëri dhe tezja po e shihte, por nuk po më bën të zë. Mu ngrit aq shumë teksa ja përkëdhelja shpinën, dhe po diqesha që ta prekjen nga bythet dhe shalit e saja. Hera parë që e shikoja aq të zhveshur, dhe kur nuk ishte shprehur me mua në atë mënyrë, dhe nuk ishte kur asnjëherë aq e gatshme për të kryer marrëdhënie me mua, edhe pse shpesh herë jemi ngacmuar për kësaj radhe ma tha troç, dhe tani do ju tregoj se si kryva marrëdhënie me te. Kur ja preka bythet, ajo filloi që të renkonte. Akulli u thye kur ajo me përshpëriti. Mi shtyp bythet edhe me shumë. Aty u çmenda fare. Direkt duart e mia prekën shalet e saja dhe ja çova deri tek bythet. Ja ngrija ato bythet e buta dhe të ngritura lart. Se besoni se çfarë kënaqësie po ndjeja unë. As ajo nuk po I linte gjë mangut. Mu kthye e me tha, mjaft se u çmenda, po shtrihu këtu me mua. U shtriva me te dhe ishte çasti që nuk isha më në këtë botë. Mu dukte si në ëndër. Ajo më afrohet dhe fillon që të më puthi. E putha edhe unë, dhe gjërsa ishim përballë njëri tjetrit duke u puthur, e zgjata dorën time dhe ja futa poshtë brekeve të saja. Po ja ledhatoja me gisht zogun e saj, dërsa ajo, gjërsa me puthe, mu përbath fytyres time, leshon të rënkime shumë të mëdhaja. I thash atë pëlqen, po tha vazhdo, me nxej një herë në fillim, e pastaj do të ngulite mirë në kërë shkopin që të qenë kanë gritur. Në atë moment e pash dhe ndjeva që ajo ofroj dorën mes shaleve të mija. E futi dorën në nbrekit të mija dhe po ma ledhaton të kërë shkopin tim, po është e lartë. Të njëjtë gjë bëra dhonë, dhe pas disa minutav, fillova që t'ja fusja gishtin të gzogu I saj. Ma lagu gishtin tërsisht, ishte bërë qullë aty brenda. Dhe ashtu, me gisht e lagur, e nzora dhe po e ledhatoja, për jashta zogun dhe nuk e dini as vetë se si po I rëshqiste. E ndjeja edhe atë tingullin që po I bënte lëngu I zogut të saj. Mua me nxehu aq shumë dhe doja që të zgjasja kryt dhe të afusja me shaleve të saja. Dhe ashtu bëra, unë grita pak, e qova koken, mune mes të shaleve të saja, dhe filova që t'ja puthja aty anash zogut. Filova edhe që t'ja lepija pak, sa po ja preka lafshat e zogut me gjuhën time, asaj vërsa s'ju drodh trupi, aq shumë po kënaqej, dërsa rënkimet nuk I ndalonte. Por nga që isha I shtrirë si për saj, kërë shkopin tim e kisha mu përbadh fytyres e saj. Dërko që unë po ja lipia, ajo kishte kapur dhe kishte futur në goj dhe po ma merte me sa fuqi që kishte. Donte që të mandukte nga vendi, aq shumë që e merte dhe ma shtrëngonte me dorë. E kishte futur tërsisht në fytin e saj, dërsa unë jo vetëm që ja lipia me gju, por edhe ja kafshoja me dhembë. Sa herë që ja kafshoja, ajo vazhdimisht I rriste rënkimet e saja.
Nga ai moment siç isha aty, unë ngrita dhe shkova si për saj. Ky shkopi me ishte lagur nga bështyma e tezës time. E kisha të lagur dhe ishte I gatshëm që të rëshqiste brenda zogut të saj. Nëse doni të ndëgjoni deri në fund se si kryva marrëdhënie me tezën time, bëjni videon like, a nëse doni të përfundoj këtu, bëjni subscribe. Por të gjithë ata që duan të ndëgjojnë historinë deri në fund, bëjni like videon.